Sa po ka nisur protesta edhe në qytetin e Lezhës, në fakt ka një pjesëmarrje masive të qytetarëve të Lezhës, të cilët prej disa minutash tashmë kanë bllokuar rrugën hyrëse pra në qytetin e Lezhës apo autostradën Lezhë-Tirana apo Lezhë-Shkodër, pikërisht në rreth rrotullimin e hyrjes të qytetit. Janë forcat e shumta të policisë në fakt të cilët janë duke monitoruar të gjithë situatën e kësaj proteste. Në fakt pati në fillim një konfrontim mes uniformave blu dhe normalisht edhe protestuesve për të liruar rrugën, por me sa duket protestuesit nuk ju binden urdhrit të policisë dhe tashmë janë ulur pra në mes të rrugës duke bllokuar pra për disa minuta të gjithë aksin dhe lëvizjen e automjeteve. Unë kam këtu disa nga protestuesit të cilën ndoshta mund t'na japin një pra prononcim në lidhje me këtë protest. Ju sot keni dalë në protest? Po, ju bashkum thirrjes në rrjetet sociale të një grupi që bën thirrje për protest. Besoj që është një protest paqësorë dhe e ligjshme, po protestojmë për këtë situatë të cilën po kalojmë. Në fakt, hallet nuk janë thjesht ndoshta personale, por shohim në fushën më të gjerë, si për shembull sot një familje me nim ekonomike, si mund ta kaloj kohën dhe si mund të ushqejë edhe familja, ose ki parasysh sot me këto rritje çmimesh ne mund të kalkulojmë problemin e pensioneve. Pra, domthonë pensionet në Shqipëri janë në një nivel shumë të ulët dhe çmimet po shkojnë në stratosferë. Pra, a qeveria a ka një strategji? Pra, thirr duam një strategji se si do, ose ku janë rezervat? A kemi rezerva për të kalu? Pra, me që në fakt është opozita ajo që duhet të drejtoj protestat si në çdo vend tjetër të botës, por Lul Brava me sa duket po hesht dhe po ruan atë karrigën e tij, cilën e treti një herë dhe me sa duket do shkojë ta marrë përsëri. Ju jeni prekur nga kjo ngritje e çmimeve? Un kam dalë tu, jam në biznes dhe jemi prekur, patjetër jemi prekur dhe skemi, s'po dalin pagat për të paguajt punojtë. Pra, duhet të them këtë që populli duhet ngrihet në protesta e theksoj paqësore për të dhënë një sinjal qeverisë për të kthyer syt nga shtresat, nevojë nga hallet e popullit. Pra, edhe një qeverie i duhet edhe një opozitë e fortë. Meqenëse ka opozitë, po ngrihemi vetë. Pra, domun ki parasysh po marr shembullin e Rusisë. Nëse Putini do të kishte opozitë në Rusi, normal që nuk do të shkojnë në atë gjendje. Pra, përderisa s'kemi opozitë, ne do ngrihemi thash, e theksoj që do kemi paqësisht, do dëgjoj një sinjal qeverisë për të kthyer syt tek hallet dhe problemet e popullit që nuk janë të vogla, janë të shumta. Do vazhdoni me protesta, do vazhdoni? Ne do të shohim se si do të mund të Po, atëherë do shohim se si mund të organizohemi thash gjithmonë në mënyrë paqësore për të qenë një sinjal qeverisë dhe atyre të cilët kanë fatet e këtij vendi në dorë. Atëherë po ju zonë, keni dalë sot në protestë. Atëherë edhe unë ju përgjigja thirrjes së shoqërisë civile, duke qenë pjesë e shoqatës jetimëve dhe pjesë e shoqërisë civile, unë si grua ndjej veten të domosdoshme të dal në këtë protestë paqësore. Sepse me të prekurat dhe me të rënduarat në këtë shoqëri jemi ne nanat, sidomos ne gratë kryfamiliare. Kryeministri i Shqipërisë duhet t'i tham vetëm diçka të vogël. Sot në Lezhë unë jam gru kryfamiliare para. Dhe unë nuk marr asnjëmen ekonomike, marr vetëm 30.000 lekësh për fëmijë si pjesë e pensionit bashkëshortit. Ama po disa që se marrin nimen ekonomike fare, po disa që nuk e marrin pensionin fare. Dhe atë pension që është, nuk di, në një mos shumë të ulë. Pra ju jeni të prekur më shumë. Unë personalisht si femën, si gru kryfamiliare jam shumë e prekur dhe me përpara kësaj krizës, po si të mos ta një qëfar, nga të shkoj unë. Me qëra, pa punë, pa pension, pa nime ekonomike, vine e marrin nime ekonomike persone që kanë ka 2-3 hyrja ose qërat, bënusin e qërat shpis, dhe unë nuk e marrë. Atëhere, unë si grua kryfamiliare i baj ftesë të gjitha grave të dalin në protesta paqësore, sepse me të prekurat jemi ne. Ne e vujmë mbi kurrizin tonë, sepse gruaja është forca më e madhe në familje. Gruaja e ka mbi shpatulla gjithçka. Do vazhdoni të protestoni? Normalisht që po. Normalisht që po. Okej. Atëherë, po ju, zotri, keni dalë sot në protest? Po. Një shtet demokratik, si Shqipëria, 30 vjet demokraci, nuk ka sindikata, nuk njifen sindikatat.
Qa pret për këti popullë? Këta janë gjithë kriminela, këta janë poshtër, këta janë paftyrë. Nuk kam fjallë. Ti, a je punëtor, e sa me rogën, sa pagun naftën, sa pagun taksa, këta mënojnë vetëm me ngritë taksat, me futë në gjepat e tyre dhe nuk mënojnë asë edhe një gjo për popullin. Ma thuj mu një politikan që ka menu për popullin, që ka menu me ngritë taks, me ngritë rogat, me ngritë pensionet, mi dhanë dikujt varfrit i lashet, ngritë dritat, ta vetëm mënojnë me vjedhë mërburë, me marë, me ikë. Kusht vinë këtu, tërp! Ju do vazhdojnë të protestoni? Pa. E di se e kom venin komisariat, unë do protestoj prapë. Druni frike se do t'ju shëqërojnë sonde? Dal në esër prapë. Qa kanë me mbohë? Këta këtë punë kanë. A duhet që dhe policia të bashkohet me protestoni? Këta kanë këtë punë, me arrestut pa fëjshmit, edhe me lirut ata që bëjnë krime. Ata gjithë vrasin.